Gjithsesi në jetën e vet përjeton ditë të bukura jo të tilla. Momente gëzimi e hidhërimi, kohë vështirësie e kohë lehtësimi. Shpesh herë mjaft të afër miq e ndonjëherë edhe zëri i brendshëm i kërkesave dhe dëshirave tona na thon: "Lari principet, mos na bëj moral, por shiko të përfitosh çat mundesh nga kjo botë apo nga situatat e ndryshme." Pikrisht në një situatë të tillë, më del përpara një mësim që ka lënë shumë gjurmë të thella në jetën time. Ai mësim shkurtimisht thoshte: "Fjala është ai." Dhe vijonte: "O egoja ime e smur, o mohues, dhe ti o nxitës tek e keqja dhe shturja." I drejtoi pra edhe zërave të jashtëm, por edhe ngacmimeve të brendshme. Nëse ke mundësi të vrasësh vdekjen dhe të ndalosh zhdukjen e kësaj bote, nëse ke gjetur një mënyrë të eliminosh dobësinë dhe varfërinë nga njerëzimi dhe ta mbyllësh derën e varrit, na e thuaj e të dëgjojmë. Përndryshe hesht. Sepse Kurani i mrekullueshëm po lexon universin në xhaminë e madhe të gjithësisë. Le të dëgjojmë atë, të dritësohemi me dritën e tij. Le të punojmë me udhëzimin e tij plot urtësi. Ndërsa gjuhët e zemrat tona të gjejnë prehje në leximin e tij. Po. Fjala është ai. E fjali thon asaj që është e drejta fjalë, që vjen prej të drejtit, që të drejtën flet e që të vërtetën e urtësinë përhap cep më cep. Ky pra është një nga mësimet më mbreslënëse në jetën time.